shumë të ngrohtë si që ka pasë dhe liceu, me pedagog tjerë tri se kanë qenë gjithë tri, si që ka qenë Iqbali, Sadiku dhe këto profesorët. Dhe kjo ka qenë një nërë këto profesorët më të mirë, them që kemi pasë në licej. U shot tre katë figura që trajton në artisti, në sasi jo pak të konsiderushme, 10-15 tablo janë të njeriut. Janë të tjera të kafshve, si për shembull peshqit në bicikleta, janë të njerëzve muzikant, të të gjithë varianteve, që dhe në njerë detajohet rrëgre muzikantë të rrugve që rinë për stacionet dhe të trenit për rrugët e New Yorkut, apo në rrugët e Parisit, Berlin dhe tjera me radhë. Po ashtu shikojmë dhe kafshë të tjera, që elefant, mamut, demi me brirë, në është figurativ. Por që ka një koncept pak të tim personal, ashtu, ani, thot, shkodrani, një qik primitiv, si primitivist, por duke t'i është një profesionist shumë mirë. Unë i juroj suksese. Gjergjin e shof shumë të plot në këtë situatë, sepse duket që ka qërë një nga piktorët e rinë mjaft të fuqishëm, ka njërë mjaft mirë të gjitha parimet në cilën ndërtohet një vepër arti në dy dimensionalin e pikturës, dhe e risjell atë me një pjesë tjetër cilën dua ta përmend të dytën, është Gjergji ka ditur mjaft mirë të implementohet ose të ndjej fuqishëm atë që ka ndodhur në vendin ku ai ka emigruar, në vendin ku ai iku, pra në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ndihet shumë mirë, pra kjo pjesa e parë e një artisti talentuar i cili vjen si rezultati i shkollës dhe si rezultati vetë të talentit të Gjergjit, i cili është me shumicë të ta quaja, dhe e dyta është që ai është gjendur në një mjedis të cilin nuk jo thjesht e ka parë, por është futur në atë mjedis, pra në mjedisin amerikan të pikturës, dhe ka arritur të sjellë atë atmosferë të thosha shumë kontrastive të ngjyrave, të një koncepti të qartë në mënyrën e të kompozuarit të tablos, pra të vendosjes së elementeve që ai zgjedh të ketë si subjekt, pra mund të themi muzika, mund thuhet qyteti, pra tema e qytetit, është tema e objekteve të cilat lidhen direkt me kafshët, duket sikur Gjergji i merr nga fëminia e vet edhe në mënyrën e të vizatuarit, pavarësisht se historia artit botror e një mjaft mirë sjelljen e një artisti të rritur, por me mundësinë e një fëmije të moshave nën moshën 10 vjeç. Pra të gjitha këto Gjergji ka arritur të inkludoj në dy dimensionalin e vet me një ekzigjencë ku pikturën ai ka respektuar si pikturë, pra nuk ka bërë asnjë, nuk i jep shanse vetvetes për ta tekaluar këtë që kur themi piktura, është një pikturë. Dhe ai është, si thua, një besnik i drejtë, një besnik i mirë dhe i dashuruar, pra një besnik i dashuruar ndaj asaj që ne e quajmë sot thjesht pikturë. Zoti Arif, si një kolegë i Gjergjit Palit, si një artist, si e shikoni ekspozitën e tij të hapur nga Galeri Kombëtare e Artit? Faleminderit. Me Gjergj Palin kishim kohë para, po e para 26 vitesh. Po e themi një hark kohor i jashtëzakonshëm. Duke qenë një shok i tij edhe në studimet tona në Akademinë e Arteve, me Gjergjin kam ndarë disa shqetësime ose po e përcaktoj më shumë të Gjergjin lexoheshin ide ose vullnete të cilat unë i parandjenja si kur do t'i realizonte dhe e shof me fatë madhë që Gjergjin na vjen i tillë. Në hyrje të ekspozitës, për fatë titulli ekspozitës qëllon me udhëtimin, mua më shkoj me një ndër shkrimtarët më të mëdhej të letërsisë botërore, Jonathan Swift, i cili përçon një mesazh të fuqishëm me veprën e tij. Njerëzit
e mëdhenj kuptimin për të sqaruar në kohë çdo keq kuptim. Gigantët, po një pojë këtu mesazhi veprës së Xanton Suith është më qartë njerëzit e mëdhenj me shpirt mëdhenj krijojnë hapësira të lirisë, të cilat gjergji juni madh tashmë ndaj solli në këtë ekspozitë. Ky udhtim i tij edhe figurativisht, por edhe I ngjeshur me një substancë emocionale që e ndjen dhe rezaton një energji që e përçon densisht te çdo vizitor, krijon admirim. Këtë e kam lexuar në shpirtin tim edhe në disa kolegë të cilët kanë ndarë me mua emocionet që mbartin nga kjo ekspozitë. Një cilësi e veçantë që doja ta përmendja ishte që gjergji lexohet mrekullisht sa të befason dhe është këtej organik I gjithi përdorimi I kolazhit. Një dukurisa ajo është ngjitur me pikturën dhe nuk e kupton që hyn marrëdhënie tërësore në frymë. Dhe ky intensitet koloristik që manifestohet në çdo vepër është energjia e tij që më shumë se sa një prurje bollshme është një premtim ose një siguri ose një hipotekë vlerash në ardhmërinë e krijimtarisë së Gjergjit. Ekspozita e piktorit Gjergj Pali në Galerinë Kombëtare të Arteve, që u hap para pak ditësh, është një ngjarje e rëndësishme për Galerinë Kombëtare të Arteve, për vetë faktin se ky është një artist I kompletuar, një artist I cili nuk e ka humbur lidhjen e tij me vendin e tij me Adheun, ose më mirë themi me qytetin e tij Shkodrën. Edhe pse ai jeton tashmë prej 26 vjetësh larg në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në pikturat e tij ndihet drita shqiptare, drita e veriut, ndihet optimizmi që ai ka brenda vetes tij. Ai pikturon me kolorit ekspresiv dhe po ti shikosh me kujdes tablot njëra pas tjetër vërejm që ai preferon atë një drita potente, sidomos e verdha e tij plot dritë, plot shkëlqim që ai vendos gati në çdo tablo. Tjetra që ne vërejm në tablot e tij është motivet e qytetit të tij siç janë ato pak groteske, për shembull peshku krapi në biçikletë. Njëkosisht dhe motivet e tjera të muzikantëve që kanë lidhje me edukimin e tij për 8 vjet me radhë si violinist. Kjo lidhje e pasgjithshme e muzikës me pikturën është dhe motivi I tablove të tij që ai I ka konceptuar dhe I pikturon në mënyrën e tij, shpeshherë pak groteske, por më së shumti me një optimizëm dhe me një kolorit shumë të fuqishëm. Ky është një piktor I formuar potent në ngjyrë, në mënyrën e të shprehurit ai përdor imazhin pa iu larguar si thuash realitetit, por nuk është një piktor narrativ. Ai është një përdor simbolet, përdor dhe imazhin, duke I ndërthurur me njëra tjetrën krijon një dekorativitet të theksuar që shpeshherë nuk kanë thellësi tablot, por krijojnë një lojë e cila te ky artist ndjehet si një shqetësim, si një kërkim I përhershëm I tij. Ai nuk mund të pikturoj tablo të qeta. Në çdo tablo ai ka një puls, ka një nerv artistik që I bën tablot e tij aq interesante, aq të dallueshme, duke krijuar atë stilin e vet. Pavarësisht që aty ne dallojmë dhe ndikimet e artistëve të mëdhenj që ai ka preferuar, I ka admiruar që në vitet e hershme të rinisë kur studionte në pikturë dhe kur ishte mik, ishte nxënës, ishte një si thua bashkohës I piktorëve të mëdhenj të qytetit veriut të Shkodrës, Ismail Ulani dhe Danish Jukniu.